Nga burgu Aldobare, njohur si kreu i bandës e lushnjes, kërkon rihapjen e procesit gjyqësor për sekuestrën në lagunën së Karavastas, e cila deri në vitin 2008 ka qenë në pronësi të tij. Pasuria prej 14.000 metra katror, e cila ishte në pronësi të Barës dhe familjarëve të tij, u sekuestrua në vitin 2005 nga shteti dhe me kërkesë të prokurorisë ajo kaloi pronë shtetërore 3 vite më pas. Por këto dy vendime, sipas Aldobares, janë marrë në shkelje ligjore, e për këtë arsye ai është drejtuar krimeve të rënda, duke kërkuar rivendosje në afat të procesit gjyqësor në të cilin ai humbi pronësinë. Kërkesa për vendosje në afat të dosjes së lagunës është bërë në 30 korrik 2015 e ajo pritet të gjykohet më 18 shtator nga gjyqtari Fran Prendi. Aldobari, i njohur ndryshe si Alfred Shkurti, u akuzua një dekadë më parë për vrasje të kryer në bashkëpunim, armbajtje pa leje, krim organizatës kriminale e një sër veprash penale, për të cilat në 28 mars 2011 u dënua me burgim të përjetshëm. Këtë dënim bare e vuan tashmë në një burg të sigurisë lartë, ndërsa pritet që në 18 shtator ai të përballet me drejtsinë në lidhje me lagunën e Karavastas, pronësinë të cilës ai e ka patur deri në vitin 2008. Prej shumë vitesh Aldobare qëndroi në Arati, ndërsa në vitin 2006 ai u arrestua në Stamboll pasi u kap me një pasaport false dhe u ekstradua më pas në Shqipëri, ku edhe u gjykua.